Bjen njoni prej malsis, malsor, shkon sheher me bli një organ se e kish pas për djalin, se i shkon të martu djalin. Mja bli një organ tri. Shkon të jorgan zia, puna marë, marë pas. Kur në mishteri, thot ku marë me bli një organ matë mire, e matë madhin që eki. Aja qëtë një organ, tapë, thot që. Mori i vogull, thot bundokët, pa shtrinju, thot. Shtrihet këj malësori, tak, mluhet me organ, e jesin gjishtat jashtë, kom t'jashtë. Thot apeshe që i vogull i organi, a ki për dekën, a për gjallë. Ja, për gjallë mërë të thaf të goja për djallë e kam. Prit, e merë një thubë për e t'i bjenë. Qiuf! Ky, fak i rrudhë kom, e i bjenë i organi të aman. I gjallë i thot rrudhët pak. Kishin pasvenos ujqit edhe qatë me bo ljufë me zveti, për teritor. Se ujqit e caktojnë teritorin e vetë edhe qatë teritorin e vetë. Edhe kishin mu përzi teritorët, qatë dalshin ka njëherë në teritorit të ujqve, ujqit në teritorit qërve. Edhe një ditë thujnë, bolë më kështu, dojnë me bolë ljuftë. Edhe dojnë me dojnë me i danë. Kush o ma i furtë, fitonë edhe merë teritorë. Ky uki plak, i thot një unit, një uki tri, shko thot këqyria e në shumë. Edhe qëfar kime kanë. Kjo e merë uodin e drejtet e qetë si tinze me përshkure, pa pa të dhe demë. Pinë të filloj mi një e një unë dytë, s'pa mund mi një se shumë kalapa dhe këqenë. Edhe i këshyrë, asë një unë i kime njësaj. Kime të këshin po të loj lojshme. Edhe këthejet, kjo uki plak, he, a ishin shumë, shumë mas vetë, po kimen që shekeshin, se cili kimet ndryshme, njonit larëm, njonit zi, njonit kuq, të thot, asë njonit ishme një kime. E, thot, mëski i gojtë, se ne mërë zotit, kena mi mujtë.
Mysafiri nalët në tritur li. Mansur që, Brenisak që, dhe rafshi i Kosovës. E ka mënyrën e vetë që shenalë Mysafiri. Mansurët, ku t'i hen njeri në konak, Mysafiri në konak, thotë sante s'ki me lujt prej këtuhit. Jam shilë derën, ja shtin shulin, ja qep dy durët në gjëks edhe unës në posto qi. Drenicaki, kur ta nalë Mysafirin, vallahi, thotë s'ki me lujt prej këtuhit. Buke kërpe zemër, urna, mirë se t'ka pru zoti, këtu ki me nejtë sante. Po, derën ja leqen. E rafshi i Kosovës, kur ta nalë Mysafirin, i qëtë, shka i ka qëllu buke kërpe zemër, si që ka në detë shqiptarë, si që ka në detë duke dhe zakonët tona. Po, kur qohet me shku, një dhët hapa me si qkojnë. Guo filan, s'pojim në jemen, thot, o konë mirë me nejte dhe sante. Na hitë dëqanit, ishbo një mledhi pleç e burash, mledhi e madhe. Aty ishko një thirën edhe Shaban Hoxha. Po ky ishko në vënu pak, edhe hinë në tharë mledhi e ata i madhe i vogël që ishe në konë brofe që ojnë, në konë mirë se erë dhe Shaban Hoxha, hajtë dërë në krytë venit edhe ullët krytë venit. Edhe njoni prej pleqve ma plakja aty, i thot. Na folë t'i shka është Shaban Hoxha. Aj, një farë muste që holi aty që dhe shka ka me folë dhe Shaban plehu që o vënu në kuven. U prehu ota, tak. Edhe ky që ja kishë dhonë fjallën, vërë me gojë zbajke. Dikur, mas një kohë, i thot, o Shaban Hoxha, në falë lëmë Shabani se a i zdinë shka fletë, se është martu si frekë, e i ka hivetja shumë në qefë. Jo, mërë, thot, s'pejë në ona, se plehut jashe hajrin edhe toka edhe bimë, ku ta qitsh, veç bereqet ka. Po prej ati që e ka menën e modhe, ati si jashe hajrin kërkosh.
Hinë joni pe plisagjit, me blej plis. Ky ishi po don me blej plis, që kish pas kryt, saj kungën në misiri. Puna mor paç. Po ta kini plis për mu. Aj ton, plisat i kish pas, gotit një masie, po një plis, ko gjatë marë, ta manë për këta. Thot që për ty që ke plis? Për krytonin. Sa ka pazarin? Jaman bukur shtrejt. Po këta tjert, këta tjert ma lirë. E pse thot ky plis ka shtrejt? Thot ky plis është maru, se kur më vjen na i njo si ti, kry e mal, e kësi plisi së mund është me gjithë që kërkoj kredit plisagjit në pas kësi plisi. Aja merë dhe qitin kryu i bjen taman. Po thot edhe me shteri me kryu të malë, së në tim ty, shpesh herë në dyqan. Në hitë dhe qanit, kish dek njani, edhe si o zakon, tonë katruni shkojnë varim, me që dashamire, se bepe. E lanë hoqë e gjenazën, e pështjelë që finë, e qepë në tabut, e qonë të e të dyrë të aborit edhe jaknon abduan, para se me dalë prej oborit vetë. Po nisët, gjenazja, me shku të vorët, dy vetë zihën. Thot apo nga, duhet me hecë para gjenazës. Jo tjetë e thot, jo për para, për mas gjenazës. U budot, jo para, jo mas, jo para, jo mas, gati rrihen. Ka dal të vetë një hoqën, hoqë? A, thot, a duhet me hecë para gjenazës, a mas gjenazës. Se kjo nuk prish punë për ju dy, se ju dy o konë dasht me konë vend tira me t'lis. Dhe që të marrë.
Një një od, ishin mledh shumë burra dhe bisedonin për traditat, vesët, dukët e popujve të Ballkanit. Vjen radha me fol edhe për shqiptarë. Dikush fol mirë, dikush keqe, shqiptarët janë kështu, shqiptarët ashtu. Njoni tha shqiptarët janë si dhatë. Me bo me i trezu dhatë prej si jashtit. Kur janë jashtë, s'ka kush i trezon. Ani me qëllun mëriz, kur t'hin hije. O që sheshtin kryt njonat e tjetra, mi ngre zhak s'munësh me i trazu. Me bo me i trazu, kur janë jashtë, bashkohën e s'ka kush që i trazon. Po prej për smrena, bohën pike 5. Pike 5, 2 bashkë su një bankur. Një dy shok Dragobilit shkojnë të njoni Malishev Musafir. Kishin pas të hyme dalme miqasime zvetje. Edhe hynë konak, ka i zoti shpis. Ja u qelë dere në hynë, o dhe ullën e po bisedojnë, qëshini të keni, a keni ponu, a keni vyta. Qyshën bereqetet si vjetë, a keni korë, a keni fshinja. Edhe vjen bakti, ky maj madhi njoni, maj vjetër i shkon për tyrë, ma plak për ati shokit vetë dhe që otët, sun për maj ujta, ku e keni ishderhanën, thot që, dil që aty shkov dhe të poshtë në shmaj, del ky, edhe kur del ky jashtë, ky që kish me që ju kish pas dogë vetja që s'ka fol heqë, thot më se nga ato, se shka folaj, ja jep hajat edhe rren pa krejt kallur. Kynalit edhe e këshyre. Nesaj, kesh kry në vojnë, hyni në od, o, vol, prapja nesën lave më abete, tash këti, këti vogli pa del jashtë, edhe atë mërziti, thot aji, sa i fu lidhje, pa lidhje, ma kalli, sa i nuk ka. Mame? Mese mës me zgat, vjen bakti i darkës, e shtronë sofrën, në trabazan i shkon një shosh me tërshonë, një omerë, një qëtë sofrën, lapë, po të bërën, një si ju ka për zotit. E shkon shkja, tërshon, po në nuk ha në tërshon. Vallohi në në Malishev, ishim matë mirë, për kuajt nuk kemi. E qyshe mora vesh, ju të dytë ishit kuajt.
Ishin kënd të bu një një od. Po burra dhe po biseduin, po bojnë la. Njoni po thot, sa dur gjin një nër burra. Njoni e mërë fjallin e thatë, një dorë gjinë hi mërë bura që e kanë me të leme. Në thotë që e kanë me të leme, e kanë me të leme se jo ka dhënë Zoti me qenë bura. Një dorë gjinë hi mërë bura se e kanë me të nime. Jo që i din vetë, po kanë një dikun, ato kur e një dikun, nuk mundet kur me kalzu, tamam. Do thot, jo thot kështu, jo ashtu. Nuk e ka me të bisume, po me të bleme. Dora e tret, janë ata që në budalë. Po qysh me ditë këta të meqmi që aje është budalë? Se budala nuk fletë. Fletë me i herë, po s'ja që lënë kur. Edhe shunë, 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 për në të me marrë vesh të atje që aje është budalë, aje shunë në mërë nuk fletë që. Ishtë bo marak njoni në një grue dhe këqyrë këtë qysh me bo për veti. E për cilë të ka shkonde. Aja të kroni me mush ujë, këtë të kroni, kisha dhe këtë për mush i uje, marka një knat me veti. Aja në lam, kënë lam, aja urës, kjo urës, aja bilte me gjam, kjo masa. Edhe e nalë një ditë, e i thotë qështu qështu jë bo marak. Aje nuk e pranon hiq. Një ditë, ish mërzit, ish piklu, ish kreti. E ta ka një shok të vetën, e i thotë. Jë bo marak në filonën, po kur qysh nuk po muj me bo për veti. Qka? Po folja në i fjallë të mira, preke ka paka në zeje diqysh. Jo e kom në zeje, thot në ka në zeja jo mu, më ka zdrit një ditë shuplak, flakaresh në gjathë të në shmoj dymi ka vonë për njëherë, që vallohi, sytë ziza me që. Thank you.
Kishin kon dy vllazni. Jetojshin bashk në një shtëpi. Nona e babë nuk i kishin pas. Njoni shkoni martum, njoni pa martum, se halo se kishin zon nuse, se kishin lon nuse. Po kuj që ishë martum, ja voke fort nalt, se dhe nuse në kish pas, ko gjatë mija. Shkojke, i rake këti të bërë. Pse se ke bërë ta, pse se ke bërë ta, pse se ke punu këto, pse se ke në shumat, pse se ke dalë të lupë. E ti rake shukëtok. Po kjo, ma i vogli, djallë të rbi, se a kesh këthy dorë në kuhë. Ești bova aki, kur shkoj ke kri modhin gjerdek të nusja, nusja e njike për lamën, edhe rejhen që e kanë modhe ke pse për rejhen lamën e vogët, s'pa mungon, e tja kreske kjit malë, tjau, tjau. Kësien s'kësoj ke me modhe, se duhet me i në shtratë me ta. Edhe këj vogli mërzitët, një ditë mërzitët, dhe thotë përshkoj pe vetë Brajmukën. Kër shkon të Brajmuka, ja ka të zonë krejtë, në gjallin, që shpindohë për ditë. Thotë Brajmuka, cilë jo matrim? A o i madhi, a i o mun, a o shnusja, thotë jo matrim i koke ti, që s'pja këtë ndurë në lavët. Ndo më thonë, i e trim, edhe i ma i njerëzishëm, ke njerëzillak, se ti që shë pas ke trupin, une njala atë modhin, më nështë edhe me rej, e me shni përvunik, po s'pa donë, po ja që në njerën me. Dhe ku qënë si, o në mëshuav në kome. Voj, i zla ku qënë si, i ka morë kjet edhe shkon me livru në ardhë ditën e dil. Ja kesh njës, shpin për shpine. Pe mërë një vesh shkon shpinë për shpinë, do të thëtë njëherë shkon drejtë, edhe katë këthejet, edhe i bjen lovra shpinë për shpinë. Ati pari kalon një priftë, edhe i thëtë. Shka e ka bënë? Qysë pëtë vjenë marrë me livru ditën e dilë? Sot është ditë pushimi, duhet me pushu. A din që Zoti kur e ka kriju dijon për 6 ditë, ditën e 7, dillën ka poshu. Oj në rumë, i thot i zla kuqanë si priti. Zoti e ka kriju punën për 6 ditë, po në duhet me mjelaren, se më ka met pa mjel, e nuk muj me lonë djerë. Se duhet me bojshimin për 6 muaj bile.